Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Nuk e keni ditur, kjo pje, mira vjeqare, ullë tensionin e gjakut me njëherë. Tensioni lartë i gjakut, ashtu si dhe nivelli lartë i kolesterolit në gjak, janë dy gjëndje shëndetësore, që mund të rezultojnë mjaft të rezikshme për jetën nëse nuk i trajtoni dhe nuk të regoni kujdes të duhur në lidhje me to. Pa dushim që për këto së mundje duhet të kuroheni për mund të menagjoni mjaftë mirë edhe me anë të një djetët të shëndechme, kurave e të tjerë, janë një nga mënyrat më të mira që ka qënë përdorur që komë më parë për të trajtuar tensionin e lardë për të ullur nivelin e kolesterolit të keqë në gjak. Përbërsi që do t'ju duhen janë një lukë qaj mjaltë, një lukë gjelle uthull molle, një thelpi hudher e thërmuar, një lukë gjelle lëng limoni, një copë vogl, e vogël, gjengefil e grirë. Idheni të gjithë përbërësit në blender dhe e përzdjeni mirë. Lëri një masën të qëndroj në frigorifer për 5 ditë. pas këtyre konsumoni një lukçaj të përbërjes në mëngjes, paras të të konsumoni mëngjesin dhe një lukçaj në mbrëmje, paras të të flini. Mos konsumoni më te përse kach, kuj lach natural do të forcoj, dhe do të aktivizojë trupin, do të ullë tensionin e lartë dhe do të ullë nivelin e kolesterolit të keqë në gjak dhe do të rrisë sistemin imunitarë. Kjo pje ëmbël mbëll ullë tensionin e lartë të gjakut me njëherë, ka shumë lëngje frutasht të cilat ndihmojnë në ullin e tensionit të gjakut. Një një ndërto, është edhe pia e ëmbële përgatitur me boronicë dhe banane, e cila nëse konsumohet gjdo mëngjes me stomak bosh, do të japë rezultate të me një hershme. Në një studim të publikuar së fundmi, atëherë studiuesit të zbuluan se, pas një peryude prej 8 muaj shfemrat me tension të lartë të gjakut konsumuan, Gjdo dit nga ky lëngi freskët pëstuan një ullet të tensionit të lartë të gjakut stistolik me 5%, ullet të tensionit të lartë diastolik me 6% dhe rritit të niveleve të oksidit nitrik në gjak me 69%, i cilin dihmon në rridin e gjakut duke zgjeruar kapilarët e gjakut, boronica, është e pasur me antioksidues, flavonoid të cilët ndihmojnë në rritjen e oksidit nitrik dhe ulin inflamacionin. Përveç antioksiduesve, boronica është e pasur edhe me kalium, që ndihmon në ulin e tensionit të gjakut. Për përgatitjen e kësaj pije nevojiten një filxhan me boronica të ngrira, një banane të pjekur, një filxan me kos të pa i ndyrshëm, spinach të paketuar. Hidheni të gjithë për bërësit në një shtrydhëse dhe shtrydheni mirë, dhe e të formohet lëngu. Tensioni lartë i gjakut mund të konsiderohet si një sëmundje e fshejt, në mënyrë që të parendalonin do një sulm, nga tensioni lartë i gjaku ju duhet të mbani një, një djet të përstachme për gjëndjen tuaj dhe mbi të gjitha të shëndechme. Këta dy përbërës, gjithashtu do t'ju ndihmojnë që të ullni tensionin në pak minuta. Hudra, ky i lach natural ull presionin e lartë të gjakut dhe hudra relakson dhe zgjeron e në të gjakut dhe lehtëson qarkullimin e gjakut, gjithashtu. Për ullje, thua e se të me një hershme të tensionit të gjakut, hani një thelpi hudhër me një cop të vogël, lëbuke sa po të ndje një keqë. Kanela Kanela është një përbërës tjetër i cili ullë ndjeshëm tensionin e lartë të gjakut, shton një gjusë më lukë gjele kanelë, në ushqimin tuaj uaj dhe konsumojnja të qdo ditë. Normalizoni presionin e lartë të gjakut dhe kolesterolin me këtë recetë. Ashtu si që dihet nga të gjithë, konsumimi i ushqimit të pa shëndechëm, shumë krip dhe sheqer, munde që të rrisë rezikun e prekes nga së mundje të ndryshme si presionin e lartë i gjakut, Provoni këtë recetë dhe rezultate do të jenë të ma hniqme. Përbërsi që do t'ju duen janë, një hudhër e grirë, një e dyta limon të shtrydhur dhe më pas ju duhet një e dyta lukë qaj gjengefil, një lukë qaj u thomolle, një lukë qaj mjalt organik. Përgatitja për të gjithë për bërësi dheri sa të formohet një masë homogene, bajni i laci në kavanoz dhe ruajni ato në frigorifer. Merni doza të vogla gjatë ditës, rekomandohet si do mos para ngrënjes. Munde që ta shoqëroni me pakuj nëse keni probleme me shien. Qaj që ndihmon të ulni, presionin e lartë të gjakut në pak minuta. Qaj hibiskus është përdoru për shumë vite si një i që efektiv kundër së mundjes të mëlqis, presionit të lartë të gjakut të etheve të tjerë. Në vitin 1996, u nga Nigeria provuan lullet hibiskus për të ullur presionin e lartë të gjaku të kafshët laboratorike. Në vitin 2008, hulumtuesit nga Iran i provuan se kylloj qaj kishte efekte pozitive edhe të knjerëzit. Në vitin 2010, një tjetër studim të regoj se qaj hibiskus përmban antioksidant të shumë të cilët mbrojnë e në të gjakut. Kylloj qaj hap arterje dhe pengon sekretimin e hormoneve të cilat ngushtojnë e në të gjakut, hibiskus nëzit sistemin imunitar dhe ju je përfitimet të shumëta shëndetsore. Përgatitja, 3 gota uj, 3 lukë qaj lullet të freskëta këta hibiskus, një shkop kanel dhe një lukë mjaltë. Vendos dhe në të nxerës bashku me lullet i biskus dhe shkopin e kanelës. Lërën të valojnë për 15 dhe në 20 minuta pini nga një filxan qaj dy herë në dit, mund të hitë një mjaltë për ta mbërsuar. Gjithashtu ju mund të përdorni këtë recetë. kura e par me lëng limoni për si janë uj dhe një limon, shtry dhe një lëngu në një limoni në një gotë me uj dhe pjenja të gjdo mëngjes për para se të konsumon një ushqim. Limonët kanë aftësin të ruajnë, fleksibilitetin dhe funksionet e enëve të gjakut, duke ullur kështu tensionin. Kura e dytë është ajo me hudhër. Hudhra përmban substansa sulfuri që kanë naftësin të ullin tensionin e gjakut dhe të largojnë toksinat dhe kolesterolin nga organismi. Këto substansa stimulojnë prodhimin e oksidit nitrik dhe të regulojnë tensionin e gjakut duke i zgjeruar e nëtë ti. Ju duhet të konsumoni 2 dhe në 4 thelpinj, hudhër të freskët në mëngjes, për para se të han ushqim ose të për para se të flini. Hudhra duhet ngrën e gjallë, sepse gatimi humbet shumicën e ushqyësve të nevojshëm. Mirë po, para se të provoni këtë recetë të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilojni më parë me mjekun tuaj. Nëse dhe doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin derit që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!